fuqi, teknika, strategji. Vetëm betejat me për kugan kanë të gjithë elementet e një sporti dhe të një loje. Por një loje është në majtë të popularitetit. E një vërshli teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan janë lëvizjet më të forta në botë. Teknikat Bakugan bëj lëvizjen tënde më të fort. Teknikat Bakugan është loja më strategjike në fush betej. Teknikat Bakugan ka të gjithë elementet e një sporti e të një loje. Bakugan, Bakugan, Bakugan. Teknikat Bakugan. Kjo është fabrika e vëllezërve Griffin? Alamet biznesit. Rregullimi i pjesëve filloi. Le të bashkojmë bazën e të dhënave. Ata fare. Të lumt vëlla. Ende nuk është në gjendje të mirë. Unë nuk përpoqe sërish. Mendoj që duhet të pushosh kohi. Por vëlla, ti ke 3 ditë rresht që punon pa pushim. Mos u shqetëso fare për mua, kohi. Ti e rëndësishëm në pjesëmarrjen e kupës së tabanelit. Ti e vllai më i mirë në botë. Mos u shqetëso, unë gjithmonë do të mbështes. Kjo është arsyeja pse Luani duhet të rregullohet sa më shpejt e jetë mundur. Vëlla. E porof shoplak. A është një dele ajo forma? Po është një dele. Po ju çne këtu? Thjesht donim të dinim se si po ju shkojnë riparimet. Si u shfaqoi dhe Luanin? Më falni, por siç mund ta shikoni dhiu, të dhënat që janë në këtë bakukan të jashtëzakonshëm janë marrur në të gjithë burimet e botës. Në mënyrë automatike rregullon pjesë të dëmtuara në të njëjtin kohë. Pra është një sistem që të lejon të modifikosh evolimin. E pa par. Por fajkoj dhe Luani mund të rregullohet. Por aq kohë sa bërthama është e qëndrueshme. Hey, shoja. Ju keni gojë bakukan të mirë. A është dhe dragoj një e këtil? Po për mu një kisin, si me ndoni? Po gjinur është, mjaftuashim i fort! Nuk do e bëj, sepse ata janë në të njëtin Bakugan Dojo. Kështu që ne jemi rivale djema. Dhe nuk me lejot ju marras një të dhenë. Që po thoni kështu? Nëse po flasme mërë Bakugan të fort, duhet të jetë patëshim dragojim! Edhe nëse i merë një të dhenat e mu një kisit, nuk ka për të mposhtor ka që letë. Ju lutëm, mund të vazhdoni me të dhenat e mu një kisit tim. Edhe të gjinurës gjithashtu. Wow, djema. Faleminderit. Ky Baxloni DX-it është krijuar nga Zaibatsu Griffi. Baxloni DX-it? Është krijuar posaçërisht për mbledhjen dhe analizimin e të dhënave për Bakuganët. Një makineri e lartë teknologjike është shumë efektive për të rritur teknikat në goditje. Kjo quhet Baxlon DX. Wow! Hey, duket interesante. Ne po ta provojmë vetëm mari këtë. Kjo ishte atashme! Ta një madera dhe lua të cumat, shko ku pare dhe lua! Po, por a i është ndryshe! E ma niqme, është kërësisht ndryshe nga Bakuganët e tjerë. Këtë radhe kam unë, shko tani, munikis! Si shprit e jërmik, performanca e formës e munikisit është mbreslënse. Shko për para, Luan! Shumë bukur, vla! Ja dollëm bërë! Ja dollëm, ne regulohem atë! Sigurisht që ja dollëm, sepse përbam të dhënat e dragojt tim.
dhe të munikisit tim gjithashtu. Beso se ka të bëj dhe gjinër u pështu. Faleminderit, Harubani. Qëfar është ai kodim? Po ajona të kuti. Me sa duket ai është... Zekstali i Tabanelit.